cilët kanë autoritetin në njëjtën kohë kanë përgatitjen edhe profesionale që të ballafaçohen me përgjegjësitë cilët i kanë ndaj qytetarëve, shkojnë fuqishëm zgjedhjet lokale në mënyrën që të rivendosim atë që po tenton dikush stacionoj të Partisë Demokratike të Kosovës si partia e parë në vend, përmes legitimitetit qytetar, pa inate fare në një situatë e cila është e qetë dhe zgjedhjet e cila duhet të jenë qeta, në njëjtën kohë shkojnë për të fituar pjesën më të madhe të komunave në Republikën e Kosovës, ku do të kemi kandidat cilët janë të dëshmuar, kandidat cilët janë afër qytetarëve tonë, gjithmonë kene parasysh duke i ykur atyre që tentojnë që përmes Partisë Demokratike të Kosovës të realizojnë vetëm interesat e tyre, që ndrojnë aty derisa mund të realizojnë interesat e tyre, apo të mbrohen brenda petkut të Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo mesazhi që lënë të qëroj të përqoj. Edhe sante, Partia Demokratike e Kosovës është partia ideale cilat janë sakrificës, lirimit, shtetë ndërtimit, këti vendi, dhe një të nko do të tisëm për pare në rukëtimin tonë Euro-Atlantik, edhe do të largohemi, shumë do të largohemi nga njerës cilë të nëtojnë për mes Partisë Demokratike të Kosovës të realizojnë interesat e tyre, apo të kenë strej Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo është ajo cilën jemi duke bërë, ka një përkraje të gjirë të ndërsis, të dhecis lidershivit Partisë Demokratike të Kosovës, jemi në një fazë të reforma të thela, po në zilët e 22 tëtorit do t'jemi parti fuqishëm fituse në zilët lokale. Nga ato që fat i bie që do të përcaktoni, apo do t'jenë persona kandidat tri në për komuna që do të kandidojnë nga Partia Demokratike e Kosovës? Partia Demokratike e Kosovës ka një fuqit madhe intelektuale dhe morale në brenda vetës janë 30 vjetër. I ri, kër e thoni jo, unë e konsideroj i ri kërën nga koncepti ti inovativ, po nuk e mendoj unë i ri se i ka vetëm 25 vjetë, e konceptin mund të këtë shumë të arkaik. Njërë të ri që janë inkuadruar. Po vlasim gjithësësi për një fuqizim të roli të rinis, gjithësësi, të gruas mirë të veçantë, e cila o 50% e shoqërisë Kosovë, edhe njëjtë në ku për një fuqizim njerëzve cilët jetojnë me qytetarët në komunat aty ku jetojnë, që nga kumendarët e deri të kryetarët e komunave, cilët në rend pare kanë interesin e atyre qytetarëve ku ata jetojnë, e jo vetëm për të menduar për vetë vete. Partia Demokratike e Kosovës kove të fundit ka ngritur mjatë kritika dhe akuza ndaj qeverisjes në Prishtinë, pra ndaj levizjes dhe vendosje. Nuk do të thoja akuza, kanë ngritur të gjetur acilat kanë qenë në bazën e auditorit, dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Prishtinë, acila ka filluar konsolidimin e vetë, është në një vazhdimësi të identifikimit vetëm gjetura probleme cilat janë shumë të randa, më befason aroganca dhe mendimalsia, me cilën balavacuan me ato argumente cilat janë në vend që të përmison ato, se zakonisht kur opozita mundet i vënd pa të metat, ti duesh me ndështë jo të mbrosh, betëm mbrosh për të mbuluar diçka kër është e identifikume, kër e ki miku në shpis, kër e ki shokun, kër e ki kompani ku ke punu. Para me ndonë po të ishin këto të Partisë Demokratike të Kosovës, sa akuzat gjithë ditën pronto, për një parësit, pronto duhet shkoj dhe impon, në organet gjysore. A gjdo aferi e cile ashtë, e ngritë në i pëtoj organet gjysore, mos lejojnë manipulimin politik me to, po të shkojnë dherin fund. Po, njëtën ku, kine parasysh, me cindrave cilët marin para, cilët njëtën ku kanë qenë, mund kanë qenë, sigur të kanë qenë, bez health, molotov health, dhe njëtën ku shkatrus të institucionëm, njëtën ku tendera cilat jepen nga pej familjarve, tek njerëzit, nuk do të fudë në detaj, po njerëz ku ke punuar, në tolë, ke qenë pjesë asaj kompanije, një të në ku miqëtu, natyrisht se lënë gjëra cilat nuk janë, ne ingrisëm vetëm politikisht, janë qështet e drejtësisë që se dëshëron të shkonë dherin fond, por jo akuza. Jo akuza, vetëm faktet ngritura. Një do të apajmë edhe donancimin e njerëzve tanë, kje parasysh. Nuk do të kenë në Partinë Demokratike të Kosovës stëri, as vend
një pavarësi se janë partisë demokratike të Kosovës, cilët kanë problemin me ligjësi, me ligjin. Po, ta kesh parasysh. Po pse këto fakte nuk i ngritet në herët, nuk i ngritën drejtues udhëhecit e partisë demokratike të Kosovës, po tani në këtë kohë? Kine parasysh që janë një vazhdimësi, e cila më bënë, unë ka bërë përshtypje se tani o vrejtë ma shumë. Ashtë një vazhdimësi e cila ka qenë edhe ma herët, një ngritur një të kohë ma herët, edhe ne nuk kemi deshur të përdorëm gjëra vetëm për fushat elektorale. Kjo është një vazhdimësi e cila është ngritur këtyre problematikave të dyshimeve se ka keq përdorime në komunën e Prishtinës. Qoftë me dhënjet leje, qoftë me gjëra cilat u përmendën, ato cilat përmendëm. Unë e them edhe njëherë, ajo çfarë duhet ndahen, lidershipet e partive, edhe një të ku komuna, duhet ndahen nga e keqja. Pamarësisht a është i partisë tuaj, do të bëjnë njëjtë, po tjetë edhe i partisë demokratike të Kosovës. Nuk kemi nevojë ne të shahemi brenda lloj, kur ke njerëz deformuar, partinë tënde duhet të distancohesh nga njerëz të tillë. Kjo do të jetë, do ta bëjmë brenda Partisë Demokratike të Kosovës në njëjtën kohë. Do të jem represivist, do të jem i pa kompromis ndaj çdo dukurie e cila është negative, e cila e dëmton pronën publike edhe në njëjtën kohë e cënon e zbej imazhin tek qytetarët. Ka të bëjë kjo edhe me reformat brenda Partisë Demokratike të Kosovës? Ne jemi në një rrugëtim të reformave, një aktiviteti brenda Partisë Demokratike të Kosovës. Ne nuk e fshihim fare se kemi shumë njerëz që kanë tentuar Partinë Demokratike të Kosovës të gjejnë strehë për të realizuar vetëm qëllimet e veta. Kjo është më së evidente, po në njëjtën kohë kjo parti e ka një konsolidim të mbrendshëm demokratik, cilin e reflekton pa luftë, në kuptimin negativ, po një të kohë me identifikim të probleme. Edhe do të vazhdojmë, ka një risi shumë të madhe të angazhimit djemve vajzave të rejat intelektualve të ri, cilët kanë ardhur në vazhdimësi që në fushatën elektorale, veçanërisht edhe tash, cilët kanë interesimin e tyre për angazhim. Ne do të vazhdojmë këtë rrugëtim, ne të nko qysh me ditën e parë pas balotajit, që e përfundojmë zgjedhjet lokale, do të futem në konventën e rejtë Partisë Demokratike të Kosovës, e cila do të kulmoj me finalizimin e një riprendimit Partisë Demokratike të Kosovës, si parti e vlerave, cilat janë jo vetëm ato historike, si trashëgimi, po ajo se çfarë do të bëjmë me tutje, në të ardhmen për t'i japur input këti vendi dhe qytetarët këti vendi të mjërën qëtetësit sa më shpejt për para. Në tërë këtë situatë, po flasim tani për komunën e Prishtinës, si e keni pa bashkëpunimin mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës në nivel lokal, duke ditur se në të kaluarën janë me 70 apo së disa dosje për cila disa herë levizja vetëvendosje i ka, si temi, ka dërguar pra në prokurori dhe por kanë bajtë atë konferenca dveçanda dhe ja ka përmendur gjithmonë ato lidhjes demokratike të Kosovës dhe kryetarit saj, Zotit Mustafa. A e ke dëgju atë ka në tash bukur shumë po përdoret në Prishtin, këta kulerat po thoi në bashkoj ka nga popullore, ka qenë këtu, këta i ka bashku në bashkoj korupcioni në Prishtin. Cila nga ato 7 landë? Edhim si nuk ka përfundu pa u kry pe i pushtetit të ri komunal. Po vetë faktit, të në thojnë, në popull thojnë, 20 vite në gjane për gjane, pas taj bëhen meqë. Kjo është edhe kjo koalicioni i tyre i cili i duket i qëdeshme. I lidhin shumë gjera, i lidhin lejet e ndërtimit, i lidhin mafia e ndërtimit, për kreshtaj si e ka glorifiku aqë shumë vetëvendosja pa armë pushtet. Cila firmë është sankcionuar? Shqyqonej se qëfar ndodhë në pjesën e matit. Shqyqonej qëfar ndodhë në rrugën B. Janë gjëra cilat potishte, jam i sigurt, potishte drejtësia e Mirfield, do të shkonin shumë njerës me akta kuzda, do të balafaqoshin në gjëqë. Po kjo nuk është punë e Partisë Demokratike të Kosovë. Sistemi gjysor duhet të kry punën e vetë, pa amarsisht. A është i Partisë Demokratike të Kosovës, apo është i partive tjera. Duhet jetë i pavarë, duhet jetë i paanshëm. Po në qovë se ne të regojmë se njerës e fuqishëm, kanë fuqin, dhe jetë paprekshëm,
për miliona euro, keqë përdorime, për se cilën parti, atërë si e do t'i shtufusëm në përbërg njerës që le të marrë një tufë dru për të ngruar, e bëjnë një tiket gabim komunikacion, njerës për kundërbate, njerës që nuk kam fuqin, jam pasot, kjo do t'jetë e patolerushme. Ne do t'jemi si parti edhe më të zëshëm në këto gjëra, a një të në kodë do t'jemi më impenjus në obligime cilat i kemi vendimarë se qonë qeverin e Republikës Kosovës, qonë konvendin e Republikës Kosovës, cilin do t'a odhejqë Partia Demokratike e Kosovës. Këtar përfund kam edhe një pytje edhe, po e përmbyllin, kemi kaluar gati kohën që këshim para pa për këtë intervjist, si shenë i zhvillimet në ditë të arshme? Zhvillimet në ditë të arshme isha shumë intenzive, cilat duke kanë mu të nëtu. Ftojë dhe qytetarë ta kuptojnë këtë se taktikë është veçanërisht e këtyre partive opozitare, keqë asë edhe LDK-ja pi bashkuat a bazit të Lëvizjes për të vendosje, duke shumë tensionuse, për të thryja tensionime, po nuk do të ketë tensionim, do të ketë zhblokatë, dhe njëtë në kodë dhe të ketë ecje për para. Për gjithësin, për tentative për blokatë, e mbanë vetëm Lëvizja për të vendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës. Në të kondër, ne nuk kemi nevoj të vonohëm asë një ditë, e ripërseris edhe një ratë se qëfar e thash, mënyrë edhe publike. Kushtetuta është shumë e qartë, akvendimi gjykatës kushtetuse është shumë e qartë. Ne nuk do të lejojmë që të njështrojmë një diktati imponus, lemot Nutellës, si o Lëvizja Vetëvendosja, si doke si Nutella, se më rrënë e vjene i rakrej tjetër, thjeshtë e lëremot dikuj tjetër. Ne do t'i bindëm e vetëm kushtetutës dhe legitimitet vullnetit qytetarve. Ftoj, Lëvizjen Vetëvendosja dhe Lidhen Demokratike të Kosovës, që mos t'a përdoni mentalitetin e te kaluar, distancime, diferencime dhe t'akuza pa baza, se s'na bojnë përshtypje fare se që farë plasin. Por, t'i këthejnë dhe realitetit cili është qytetar, mos blokohet Kosova, se nuk kanë drejt dhe nuk kanë legitimitet të blokojnë Kosovë. Në qovë se të synojnë me gjdo kusht, për mes improvizime, përgjësin do t'jepin betë qytetarët atyre, për kranë që do t'jepin. Zëti Veseli, fandej shumë që ishit sonte pjesë intervistës në emisionin monitor. Fandej shumë, ishte knaci për mu, fandej shumë, suksese. Shkuste ndëruar, fandej që në ndoqet, natën i mirë.